Disa senatorë amerikan po bëjnë thirrje për veprimet përbashkëta mes republikanëve dhe demokratëve në Kongres për ndryshimet klimatike. Para konferencës së Kombeve të Bashkuara për këtë problem që mbahet në 10 orë në Kopenhagen të Danimarkës, ndjenjë nën Komisionin e Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë qirtoi çështjen se si Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera të zhvilluara duhet të ndihmojnë vendet e varfra që janë më të rrezikuara nga ndryshimet klimatike. Senatori demokrat John Kerry dhe senatori republikan Lindsey Graham po bashkëpunojnë për miratimin e një ligji të gjithanshëm për ndryshimet klimatike. Në një artikull të gazetës New York Times, ata thonë se nuk mund pranojnë që Shtetet e Bashkuara të mos jenë në gjendje të udhëheqin botën në këtë çështje. Senati ka planifikuar disa seanca debatesh për ndryshimet klimatike në fund të këtij muaji. Në debatin e zhvilluar dje në një komision të Senatit, ekspertët i bën thirrje e Kongresit të shtojnë ndjeshëm fondet për vendet më të varfëra të botës që janë gjithashtu edhe më të rrezikuara nga ndryshimet klimatike, përfshirë vendet afrikane si Bangladeshi dhe Haiti. Ekspertët thonë se Sudani ishte shembull i një thatësire të tmerrshme dhe Bangladeshi i kërcënimit nga përmbytjet për shkak të ngritjes së nivelit të detit, të dy këto raste si rezultat i ndryshimeve klimatike. I përndeshmi Jim Ball, drejtori fushatës klimatike për rjetin evangjelist të mjedisit, thotë se shumica e të krishterve evangjelist në Shtetet e Bashkuara mbështesin masat forta. Ndryshimet klimatike janë një faktor natural për keqësimi i kushtesh. Ato i bëjnë përmbytjet më të mëdha, uraganet më të forta dhe thatësirën më të theksuar. Bota nuk ka nevojë për më shumë viktima nga fatkeqësitë natyrore. Peter O'Driscoll, drejtor ekzekutiv i ActionAid USA, një agjenci botërore kundër varfërisë, thot se ka lajme të mira, ashtu siç ka edhe lajme të këqija për ndryshimet klimatike. Lajmi i mirë është se qeveria e Shteteve të Bashkuara është tani plotësisht angazhuar në këtë çështje. Lajmi i keq është se ndikimi i ndryshimeve klimatike është ndjerë në uljen e rendimentit të prodhimit, në programet për zhdukjen e varfërisë dhe sistemet e përgjigjes ndaj emergjencave në vendet në zhvillim. Zoti O'Driscoll thotë se ata që ndjejnë pasojat më të rënda të ndryshimeve klimatike nuk kanë bërë ndonjë gjë për të kontribuar në to. O'Driscoll thotë se gratë, si pjesëmarrëset më të varfra të shoqërisë, janë të prekura më rënd nga ndryshimet klimatike dhe zëri i tyre duhet të dëgjohet ndërkohë që kërkohen zgjidhje. Ai përmendi dy bujkesha, Joyce Tembenu nga Malawi dhe Asia Begum nga Bangladeshi, të cilat janë prekur drejt për drejt nga ndryshimet klimatike dhe me vështirësi mbajnë familjet. Ai thotë se diskutimet në Senat janë teje të rëndësishme për popujt e gjithë botës dhe se fondet për programe bujqësore për t'u përshtatur kushteve të ngrohjes globale janë urgjentisht të nevojshme. Generali në pension i forcave ajrore Charles Wald, ish zëvendës komandant i Komandës Evropiane të Shteteve të Bashkuara, thotë se ndryshimet klimatike janë bërë edhe një çështje e sigurimit kombëtar, sepse ka sjell konkurrencën për burimet kufizuara dhe mund të shkaktojë një val të re refugjatësh. Ajo që rekomandojmë ne është që ushtria e Shteteve të Bashkuara t'i bëjë ndryshimet klimatike në planin e sigurimit kombëtar. Dhe Shtetet e Bashkuara duhet të demonstrojnë udhëheqje në botë. Nga udhëtimet e mia në përbot, kam konkluduar se asgjë e madhe në botë nuk mund të ndodhë pa udhëheqjen amerikane. Dhe bota është duke u lutur për këtë. Valt thotë se gjatë shërbimit të tij aktiv në ushtri u angazhua në programet e zhvillimit për Afrikën dhe studimet në atë kohë konfirmuan se për çdo dollar të shpenzuar për parandalimin e fatkeqësive u kursyen 10 dollar në programet e reagimit ndaj tyre. Ai argumentoi se duhet zbatuar i njëjti parim tani për të ndihmuar vendet më të varfra të botës të jenë të përgatitura për ndryshimet klimatike. Disa nga masat që diskutuan antarët e komisionit ishte ndërtimi i barierave mbrojtëse në vendet e rrezikuara nga përmbytjet, krijimi i kopshteve lundrues në vendet të tjera apo kultivimi i drithrave që i rezistojnë thatësirës në vendet ku mungojnë rreshjet.